Enes, a ke pasë ndonjë simptomë tjetër pos lodhjes, jo vullnetit për punë e këto që m'i the më herët? O doktor, po jo be, jo be me ta thonë drejtën. Shumë mirë jam konë. Me vullnet, me, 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 me. Krejt në rregull jam konë, domethonë. Për kurgjo, muj me thonë, as, as, as krye, s'di, ku s'e maj men kur më ka. Po, pos kësaj, hajde po thamë që një mujt e funit, domethonë. Dita ditës veç keq e ma keq. Hajde ja loj psihës, ndoshta, pse kjo lodhje, pse kjo, pse... Enes. Për atë edhe, edhe, edhe u detyrova këtu. Dëgjo. Me keqardhje, duhet me ta thonë që në bazë këtij raportit, që e kemë këtu të analiza, mm -hmm. prapë ne duhet të themi dyshojmë se është një lloj kanceri këtu, mirëpo... Kancer?